Ndërruar shikues, jemi rikthyer sërish së bashku, ndërsa do të ndalemi në një lajm të minutave të fundit. Policia e shtetit ka vënë pranga një person të dyshuar për pjesëmarrje në atentatin ku mbetën të plagosur Landi Muharremi dhe prokurori Arjan Doja dhe u vra shoferi i këtij të fundit tek mbikalimi i Shkozetit në nëntor të vitit 2019. AH 29 vjeç, lindur në Skrapar dhe banues në Durrës, është personi i dytë që bie në pranga për këtë ngjarje, ndërkohë që aktualisht në Burg i akuzuar për atentatin është edhe shtetasi Redjan Raja. Më shumë detaje do të na i përcjell gazetari ynë Mark Brunga nga qyteti i Durrësit. Përshëndetje Mark, cilat janë të dhënat e fundit nga policia për këtë situatë? Përshëndetje. Policia sapo ka konfirmuar që janë vënë në pranga bashkëpunëtorët kryesor të autorëve të ngjarjes së ndodhur me datën në 1 nëntor të vitit 2019, ku rreth orës 16:30 minuta në autostradën Tiranë-Durrës, pra një mbikalimi, janë goditur marrëzjarri tre shtetës, mes të cilëve i prokurori Arjan Doja, Landi Muharremi dhe ka mbetur i vrarë shoferi i automjetit që po drejtonte. Policia ka konfirmuar se në vijim të punës intensive që është bërë këtë ditë, grupi posaçëm i përbërë nga Departamenti Policisë Kriminale, sektori krimëve të rënda pranë drejtorisë vendore të policisë, në ndritimin e spakut, kanë arritur që rezultati provave që të siguruara kanë kapur dhe ndaluar shtetësin me inicialet AH 29 vjeç, lindur në Skrapar dhe banues në Durrës. Atëherë, ndjesë që të ndërpres, pra Arjul Halilaj mësohet të jetë personi si pas edhe të dhënave të fundit burime nga hetimi. Në Mosgaboj, nuk e di, e kemi të konfirmuar 29 vjeçari? Po, 29 vjeçari, Arjan Halilaj është gatërsia veprimeve, ka konfirmuar policia, rezulton se është bashkëpunëtori kryesor i autorëve të ngjarjes, pas braktisës së mjetit nga autorët, janë këtu kanë ndihmuar në tërheqjen me mjetin e që kishe në dispozicion të autorëve të krimit dhe i ka larguar nga vendi i ngjarjes. Pas të ngjarjes dihet që një mjet që ka marrë pjesë në atentatin në i prokurorit Arjan Doja është gjendur në shkafanë të Durrësit me disa materiale brenda që nuk kanë arritur dhe shishe benzine, armatime, një palësyze që kanë verifikuar dhe më vonë ka rezultuar si përkasin Redjan Rajës, një nga të akuzuar kryesor nga Fushkruja. Tashmë në kontrollet vendore që ka bërë policia Durrësit, ka arritur që ky benz i gjetur në shkafanën me targat 342 mund të ishte përdorur gjatë saj dhe gjatë mjetit sekuestruar janë gjetur nga policia thekson dy armëzjarri AK-47 automatik Kalashnikov, dy maska e sasile ndjekse të tjera. Policia shtetit në ndritimin e spakut thotë thekson se po vjen puna për zbardhjen e plotë të kësaj ngjarje, e cila ka kaq kohë që ka tërhequr vëmendje dhe tensionuar të opinionit publik, për shkak se është atentuar një prokuror, ka mbetur i vdekur shoferi, edhe është ngjarje një sulm në mes të ditës, pothuajse në afërsi të qytetit të Durrësit, në afërsi të tërkëndshit ku ndodhi vdekja e dy vëllezërve të Haxhia disa ditë më parë. Po, e qartë. Ndërkohë, Mark, ju thatë se në cilësinë e provës janë gjetur edhe dy armë zjarri pra gjatë momentit të arrestimit. Cilat janë dyshimet? Mund të jenë përdorur këto armë gjatë atentatit të prokurorit Ndoj? Armët e zjarrit për si dhe nuk janë të sot, për janë të gjendura në shkafanën a mjetin kur është larguar nga vendi ngjarjes dhe atë janë verifikuar që janë përdorur në atentatin ndaj makinës prokurorit Ndoj. Aty janë gjetur syzet e Rajës, se cilët janë përdorur si bazë materiale, dhe kanë gjetur gjurmët e ADN-së së tij. Dhe tashmë, pas kaq kohësh, si duket, policia ka arritur që duke kërkuar dhe si duket gjurmët e krimit të ndodhur para disa ditësh, ka arritur të zbuloj dhe të verë në pranga edhe Landi Muharremin. Më falni, Arjan Halilaj. Po, e qartë, ndërkohë, këto janë të dhënat e fundit që na vijnë edhe nga policia edhe nga burimet, ndërsa ka të tjera hetime për ta shtrirë ndoshta të gjithë situatën e dinamikën e ngjarjes, Mark? Policia akoma nuk e ka kompletuar hartën e plot të kësaj ngjarje me pjesëmarrjen edhe me dokumentimin për të nxjerrë paragjyqit autorët e dyshuar. Kjo që ka dhe pjesëtarë të tjerë që mund të priten në ditët e ardhme
që me këtë suri që kanë pasë timi dhe ritani, shpresëm që mund të jenë më të plota në gjatë të muaj. Mirë, Marko, unë të falenderoj shumë për gjitha detajet që na ke përcjell drejt për së drejti, do të jemi në të tjera komunikime së bashku për çdo detaj të ri, edhe një herë po ja risjell në vëmendje teleshikuesit. Policia e shtetit ka vënë në pranga një person të dyshuar për pjesëmarrje në atentatin ku mbetën plagosur Landi Muaremi dhe prokurori Arjan Doja, dhe ku më pas shoferi i këtij të fundit ka humbur jetën pikërisht tek mbikalimi i Shkozetit në nëntor të vitit 2019. Bëhet fjalë, identiteti 29 vjeçarit, bëhet fjalë për Arjol Halilaj, lindur në Skrapar dhe banues në Durrës, personi i dytë i dyshuar dhe që bie në pranga për këtë ngjarje, ndërkohë që aktualisht në Burg i akuzuar për atentatin është edhe shtetasi Redian Raja, ndërsa të tjerat detajet pra se çfarë ka mësuar edhe nga grupi hetimor, na e ka përcjell gazetari ynë në Durrës Mark Brun.